Bujqësia, zhvillimi rural, siguria ushqimore dhe peshkimi kanë kryer progres për periudhën shtator 2021 dhe shtator 2022. Raporti Progresi 2022 nga Komisioni Europian vlerëson pozitivisht këto 4 sektore, duke u ndalur tek secila pikë përsa i përket zhvillimit rural. Në raport thuhet se Ministria e Bujqësisë ka realizuar dhe përmbushur kërkesën e rekomandimeve të kaluara për krijimin dhe ngritjen e regjistrit të fermës, si instrumenti që garanton zbatimin e praktikave të mira të prodhimit të vendeve të zhvilluara. Sa i takon raportit të sigurisë ushqimore brenda vitit 2022, përfundon miratimi i strategjisë shoqëruar me planin e veprimit për implementimin e plot të saj. Ndërkohë, nga 167 veterinerë që kanë qenë në prill të vitit 2021, tashmë janë 444 veterinerë në terren. Në sektorin e peshkimit, Komisioni Europian vlerëson veçanërisht në funksionimin e sistemit të monitorimit të anijeve dhe shpërndarjen e burimeve njerëzore për të monitoruar dhe raportuar mbi aktivitetin e anijeve të peshkimit. Raporti vlerëson mbështetjen e dhënë për anijet e peshkimit sipas skemës së bashkëfinancimit me 50% të investimit. Vlerësim pozitiv bëhet edhe për testet në sistemin pilot të raportimit elektronik dhe përpjekjeve për plotësimin e bazës ligjore në këtë drejtim. Raporti lë detyra në lidhje me peshkimin e vogël artizanal, nevojës së miratimit të zonave të përcaktuara për akuakulturën për shëngjinin, dursin, vlorën, si një sektor relativisht i ri për Shqipërinë, por me një potencial të madh zhvillimi ekonomik dhe punësimi.